Rikujtojmë ngjarjen shokuese të fundjavës që lan pas në Britaninë e Madhe, ku 2 persona sulmuan pasagjerët në vagonat e një treni duke lënë në fakt disa të plagosur. Tashmë është shpallur dhe fotoja e heroit të pasagjerëve, heroit të trenit, një punonjës hekurudhor, të cilit tashmë i njihen meritat për shpëtimin e disa jetëve gjatë sulmit masiv me thik në tren. Ai është identifikuar si Samir Zitouni, veprimet e 48 vjeçarit në shërbimin e linjës Doncaster për në London King's Cross të shtunën në mbrëmje u përshkruan si totalisht heroike, por ky fundit mori plagë si pasojë edhe e goditjes me thik, por në gjendje të qëndrueshme aktualisht në spital. Rikujtojmë se Anthony Williams, 32 vjeç, nga Peterborough, u akuzua të hënën me 10 akuza për tentativë vrasje. 10 persona në bordin e trenit LNR, i cili ndaloi në Huntingdon në Cambridgeshire, u dërguan në spital në Cambridge. Një person i 11 shkoi në spital më vonë.